Mirë, dua di pak mendimin e Blerandos, me qënë se ishte i përfshirë. Se me ndalo? Ato që ka butë si tha, është një loj Blerando mes teje dhe Shqipes kjo? Jo, kur farë loj, së kom mes mua dhe Shqipes, mas javës tretë s'kena kur farë dhe më thonë kontaktit. Mas javës tretë, e... Për qëfar arsye nuk keni më kontakt bashkë? Po që ato arsye që i kom cekë, dhe më thonë, në përprajme, se nuk mu ka dok një qësho shprejme, mu qësho qasë mu nëse dhe edhe mu ka ndokët si edhe sona shumë, që shme thonë, thash, kom thonë zisa herë, mu ka ndokët neveritshme, edhe pe asoj e kom di që sështë të lutë loj, po është e tilë. A jetë në Blerando që ke marrë vendimin për t'u larguar nga Shqipja? Ne nuk kemi qenë kur afër. Qështë që ke pytja dhe e Jonida? A e ke marrë ti vendimin për t'u larguar nga Shqipja, për t'mos pasur më komunikim, afërsimet të? Po, sikur me do tjerë. Me këtë jetër? Paj, për shemë, nuk kena kur farë kontaktin, për shemë, me Santin. Nuk kena kur farë kontaktin me Linditën. Mirë,